Mospërdorimi i maskave kirurgjikale ka bërë që të shtohet qarkullimi viral në vend. Mjekja alergologe Alketa Ibranji thotë se krahasuar me 2 vite më parë, kur rregullat anti-Covid kërkonin përdorimin e maskës, sot po vihet të re një shtim i personave me alergji dhe viroza. 2 vjet pandemi me mbajtjen e maskës ne vëmë re një ulje të qarkullimeve virale. Nuk po flas për Covid, flas për virozat e tjera. Dhe me heqjen e kësaj mase, do doja të theksoja konstatimin që te fëmijët sidomos, kemi parë fëmijë të cilët infektoheshin edhe 2-3 herë nga viroza të ndryshme në një har kohë shumë të shkurtër. Stina e vjeshtës është gjithashtu një nga shkaktarët kryesor të shtimit të këtyre rasteve. Në Qendrën Shëndetësore të Specialiteteve nr. 2 në Tiranë kryhen 15 deri në 20 vizita në ditë te alergologët. E prej tyre ka edhe raste të cilat shfaqen këto shqetësime për herë të parë. Të paktën në poliklinikën ku jemi ne 4-5 raste të tilla për herë të parë paraqiten në poliklinikën tonë në ditë. 4-5 raste të reja flas. Kurse mesatarisht ne vizitojmë nga 15 deri në 20 pacientë në ditë të sëmurë kronik. Në këtë periudhë ndër shkaktarët kryesor janë edhe plurat e shtëpisë. Ku shkaktari madhor janë plurat e shtëpisë, por dhe mykrat e ajrit. Prandaj me rritjen e lagështirës, uljen e lehtë të temperaturave, që do të thotë ekspozim më të pakët jashtë dhe qëndrim më gjatë brenda në shtëpi, kemi një shtim të rasteve me probleme të frymëmarrjes. Më të rrezikuar janë fëmijët dhe mosha e tretë. Simptomat karakteristike janë problemet me rrugët e frymëmarrjes, skuqje e syve, koll apo edhe kruarje e qellëzës.